Nuk ka çudi Ivanovi, nuk do çudit me ne shqiptarët me Ivanovin. A është i quajtur president veç i një partie. Na nuk duhet mu çudit edhe mu marrë me Ivanovin. Partia tona që kanë bon platformën shqiptare, edhe tash po jau shtrin dorën socialdemokratat, duhet urgjentisht ta shkojnë ta formojnë parlamentin ta zgjedhin kryetarin e parlamentit edhe mos të mirren me lloj-lloj asi. Në qoftë se eskalojnë demonstratat, bëhet keq, ku ta di une, me ato që na kërcënojnë neve. Gjithmonë na jemi mësu me kërcënimet e atineve. A mendon se mund të ketë tensione ndëretnike? Ka dhe të kese, po që ata për që ata e bojnë ato, që mos mund të bëhet kurgjo këtu, e di të tjese status quo që shi thojnë, e di kështu, që mos mujë të hece përpara shteti, e të zeginohen disa asi. Po edhe partitë tonë në pushtet çka koni ka fajin. Duhet fajin mos me jau hek. Se që 11 vjet a 12 kanë pas populli shqiptar gjithmonë jau ka tërhek vërejtjen. Tërhiqnu pi këtyneve vëmrofcave. Lëshoni parlamentin se ato mo nuk kanë çka bojnë. Ato për hir t'himës në Evropë e sakrifikoj gjuhën shqipe, unë vetë e kum ni Ali Ahmetin, tu thonë, unë do ta sakrifikoj gjuhën shqipe për hir t'himës në Evropë, Maqedonia dhe në paktin e NATO-s. Mirë po, shiqo, as ajo, as ajo. Këto nuk e kanë menën për Evropë, e kanë kryet për në Rusi, nuk kanë këto Serbi, Rusi, mendojnë se zhandarmeria serbe do të vijë dhe të na bllokojë neve, edhe do të na shfarosë neve shqiptar. Na që tash duhet të jemi shumë të kujdes na shqiptarët, edhe me politikë, po edhe duhet të pregaditmi për ndonjë gjë më të madhe. E mos të rrimë, mos të rrimë vesh shurdh, që të thojmë hajt se kjo do të bëhet qështu asi, ato duhet, Shta i ati Zoran Zaevit t'i thujnë partia tonë shqiptare, na ta kemi shtri dorën jaran. Urdhno, shkojmë e formojmë parlamentin, kemi, I kemi deputet, 67 nuk janë pak. Numëroje me 51. Nuk mund të bëjë kurgjo. Ne të bënë tensioni mas mrami, ne të bënë. Ne jemi mësu me pikë viktimat e na, gjithmonë jemi mësu. Por në qoftë se, u ju baj apel partive maqedone që taj si janë ngre, kundra shqiptarve, a thu vallë prej atineve rrjedh tomël e prej neve gjak. Duhet ta kuptojnë ato se gjaki rrjedh në të dy anë.